Fjala hyrsem, të lavdroj ty, o ti që ke lavdruar vetën, për para se të lavdrojnë lavdruasit e vdekshëm. Të los ty për falje, të cilin e lusin gjunahqarët, kërkojnë nga ti siguri, o ti që i drejton të tremburit e të shastisurit. Falëndërimi i pakëputshëm shkon për ty, o Zoti vërtet. O Allah, dërgoj selamet dhe përshëndetjet bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi robin dhe të dërguarin tënd, lajmëtarin qartësues, mbajtësin e shpalljes qellore, besnikun në porosin hynore, më të mirin nga krijesat njerëzore, mbi të qofshin të mirat, bekimet dhe përshëndetjet, e paharruar për t'i bashkuar në këtë lutje edhe të gjitha ta që ndoqen rrugën e ti të lavdishme deri në ditën e fundit të ekzistimit të universit. Librin Kopshte me Lumturi jam përpjekur t'a bëj të atil në mënyrë që me të të kap të gjitha perceptimet faktologjike të mendjes njerëzore, dhe saherë që më ka nga smuar diçka, unë kam hedhur atë me njëherë në letër. E njëta gjë ka ndodhur edhe kur më ka pëlqyer ndë një ide, ndërko që kam qenë duke ecur. Në atë moment, kam dalur dhe kam shkruar vetëm titullin e saj. E nga ndë njëherë, në përmendjen time, ka bredhur ndë një qështje e cila duhet të trajtohej, me gjithse kam qenë gati për gjumë, përsëri kam brofur e jam gritur nga shtrati duke e kapur lapsin fuqishëm, nga frika që ato ide të mos më treten në burgun e harresës. Dua të them se ky libër nuk ngërthen brenda vetës, artet e as nuk bashkon brenda fletëve të ti një shkencë të caktuar, por ky është një libër që është fokusuar për të thithur të gjitha gjërat e dobishme të cilat janë të larmishme, dhe unë shpresoj që të më bëj dobi kjo që kam shkruar, po ashtu edhe të sjell të mira lexuesit nga ajo që kam shpërndar brenda ti, dhe për gjithçka i mbështetem Zotit tim, tek i cili me apo pa dëshirë do të kthehem përjetësisht. Doktor Aid El-Karni. Një minut nga jeta ime. Kam gjetur dhe zbuluar se një minut nga kohë e dynjas ka mundësi të pakontestueshme që të bëj të mira të shumta në jetën tonë, qoftë lexim nga ajetet kuranore, ku çdo ajet në vete ka 10 shkronja, çdo shkronjë në vete ka 10 të mira, e kështu në fund mblidhen e bëhen as më pak e as më shumë plot 100 të mira. Nëse llogaritet 100 herë subhanallahu wa bihamdihi, arrihet brenda 1 minute të vetme, ndërsa kush thot subhanallahu ladhim 100 herë i falen gjunahet e tij, edhe nëse janë sa shkuma e detit. Sytë mi kanë lexuar parafërsisht 4 faqe të një libri brenda 1 minuti. E kam lexuar surën El Fatiha 7 herë në 1 minutë të vetme, ku disa e kanë llogaritur leximin e surës El Fatiha që të ketë më shumë se 1400 të mira. Po ashtu, ekziston mundësia që surëja Ihlas të lexohet 20 herë në 1 minutë të vetme. E kush dyshon për këtë, është i lirë ta provoj, dhe mendoj që do ta gjej përgjigjen e kësaj që po them unë. Qëllimi im, vëlla, është të të lajmëroj për vlerën e 1 minute të vetme të jetës sate, i cila përfshin të gjitha llojet e veprave të hajrit, siç janë dhikri, këndimi i Kuranit, meditimi, leximi, shkrimi e të tjera. 1 minutë vetme ka mundësi të shtoj jetën, nderin, mendjen dhe të kuptuarit tënd,
të mbajturit mend dhe shumë e shumë nga të mirat e botës. Të them se në një minutë të vetme mund të thuash La ilahe illallah wahdehu la sharike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huwa la kullin shay'in kadir 20 herë. Dhe shpërblimi i saj është sikur të kesh liruar në rrugën e Allahut 8 robër nga bijt e Ismailit alayhi salam. Po, një sqasti vetëm të sjell këto të mira, o valla. Ti vetëm më thuaj, a je shfrytëzues? Në një minutë vetme, shkruhen në një fletë veprat e tua, nëse ti di si të investosh dhe ti ruash ato. Pa vështro një sopher me syrin kritik, se sa nga qastet, orët, ditët, muajt, ma dje dhe vitet të shumta, ka nikur nga ne, kot e më kot, humbën nga ne, palën gjurmë të mira në to. E faktikisht, ato të gjitha u shëndruan në një pluhur të shpëndar. Mjerë, mjera i që i humbi ato e i la të zbrazura plotësisht. Leximi i surës Ihlas, kul huvallahu ehad, arrihet 20 herë në një minutë të vetme. Kjo është e ngjashme sikur të lexoje Kur'anin 7 herë. Për vetë faktin se surja Ihlas është sa një e treta e Kur'anit. Fol të drejtën, pash Allahun, se sa të mira të pas ka nikur e ti nuk e pas ke ditur. Sa shpërblime dhe sevape të pas kanë humbur. Dërsa këto qaste ti imbush me thashe thëme, përgojime e fjalë boshe. Dërsa në fushën e veprave autoriale, ti mund të shkruash për një minutë vetme katër reshta nga idejet e tua. Nëse shkruan për çdo ditë nga 5 reshta, për një muaj dhe të bëhen 10 faqe, ndërsa për një vit 120 faqe, e për 10 vjet 1100 faqe, dhe ridiko sa libri Zadul Mead i Ibn Kaimit, ose minimumi si tefsiri i Ibn Kethirit. E nëse lexon për çdo ditë, brenda një minute të vetme, 20 herë, kul huvallahu ehad, ke për ta lexuar për një muaj 600 herë, ndërsa për një vit 7100 herë, e që kanë vlerën sikur ta lexosh Kur'anin 2400 herë. E kam provuar këtë të vërtet, teksa kam mësuar poezi të ndryshme. Ndërsa i mësoja, i përsëritja 20 herë në një minutë të vetme. Nuk ndodhte diçka tjetër, vetëm se i ngulitja thellë në gropat e memorjes sime. E nëse do të mësoheshin për çdo ditë urtësi, do të arrija të mësoja 3600 poezi. Kjo do të bënte të jesh njeri gjuhëbrisk në përmezgjliset dhe qëndrimet e ndryshme, i menqur në të shprehur dhe ma gjepsës në fjalimin tënd. Po ashtu, mund të dërgosh salavat mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam 50 herë në një minutë të vetme, kurse Allahu i madhërisëm do të shpërblej ty duke ta dërguar 500 herë salavat, nga se një salavat kthehet me 10 të tillë. Mundesh, o kërkuesi së mirës, që brenda një minute ti valësh dy rekate të shkurtra, duke lexuar brenda tyre vetëm surën El Fatiha dhe tri madhrime tesbih në ruku dhe në sejdë. Po them që mundet ti falësh ato rekate për afro një minutë të vetme. E kush i falë për çdo ditë dy rekate të namazit të paradites, ai ka falur në një vit më shumë se 700 rekate, e çdo rekat ka në vete 2 sejde, pra bën brenda një vite më shumë se 1400 sejde. Val, të duken pak? Kujton që shpërblimi do tjeti vogël. Dhe një hadith thuhet, ti nuk bën për Allahun do një sejde, vetëm se ai të ka ngritur në disa shkallë më lartë,
e ti ka falur me to gjunahet që i patë bërë kohë më parë. Në një qasë të vetëm mund të agëzosh Zotin tëndë, të lash gjunahun, të shkruhet për atë të ka Allahu se vabë dhe të shtohet bëllëku. Pra, ti mund që në një minut të shkruash, të mësosh diçka përmendësh, të zhvillosh mendjen tënde, të fitosh gjëra në ahiret, të forcosh kujtesën, të shtosh veprën tënde, por për të gjitha këto, o vëlla, nevojitet ambicie, entuziazëm e gjallëri. Na ruajt Allahu yn nga vdekja ambicies, entuziazmet dhe e gjallërisë.